Okay, Adelina ka ardhë mas shumë viteve që ka jetu jashtë Kosovës, ka ardhë në Kosovë, ka një djalë të moshës afërsisht me juve, ndoshta pak më i vogël, dhe është një nën. Na e pat mundësinë me ndëgju pa karrierën jetën e Adelinës, po ne di se sa pyetje kurioztare ju keni jashtë karrierës, edhe jashtë çdo gjëje që na presim. Edhe unë shumë po duam ju lën hapësirën e juaj, çka do të keni për Adelinën. Hajde e dama që je vetëm vajzë. Prej djemve këto, qa kime pyta Adelinën sot? Nëse kishe bo të najë super huqi, qa kishe bo për vajzat? Qa kishe bo për fëmit? Për fëmit? Po. Ha, i kisha ndalu krejt luftat në botë. Kejt, trak! Për një sekund. I kisha ndalu edhe s'kish pas mo luft edhe as një fëmit s'kish pas nevoj. As me qajt mo, as me humb shtëpijat, as me humb kurgja. Veç të mira, të mira, të mira. Dhe Adelina ka pas edhe tekstet kongve ku ka bë thirrje për paqe shumë shpesh.